Te ti, o Zot, e lartësoj shpirtin tim. Hyji im, në ty shpresoj. Mos lejo të turpërohem, të mos ndihen në mua armiqtë e mi. Dhe askush që shpreson në ty mos u turpëroftë. Turpi i të i mbuloftë ata që për asgjë tradhtojnë. Bëj t'i njoh, o Zot, udhët e tua e m'i mëso shtigjet e tua. Më drejto me të vërtetën tënde dhe më mëso, sepse ti je Hyji im, shëlbuesi im, në ty shpresoj gjithmonë. Të të bien në mend mëshirat e tua, o Zot, dhe dashuria jote që është e amshueshme. Mos i kujto fajet e rinisë sime e paudhësitë, të të bien në mend për mua sipas dashurisë sate, për hir të mirësisë sate, o Zot. I ëmbël e i drejtë është Zoti, i ëmbël e i drejtë është Zoti, mëkatarët i kthen në udhën të drejtë. Të përvujturve u prin në drejtësi, e të butëve ua mëson udhën e vet. Të gjitha udhët e Zotit janë mëshirë dhe e vërtetë, për ata që mbajnë besëlidhjen e tij e urdhnimet. Pash emnin tënd, o Zot, ma fal mëkatin, njëmend është i madh. E ka njeri që e druan Zotin, A ka njeri që e druan Zotin? Vetë Zoti ia mëson udhën që duhet ta marrë. Ai do ta kalojë jetën në mirëqenie, pasardhësit e tij do ta trashëgojnë dheun. Miqësisht sillet Zoti me ata që e druajnë, për t'ua njoftuar besëlidhjen e vet. Sytë e mi përherë i drejtoj te Hyji, sepse Ai i nxjerr këmbët e mia prej lakut. Më shiko, o Zot, e ki dhimbje për mua, sepse jam i vetmuar e i mjerë. Lehtësoji dhimbjet e zemrës sime e më nxjerr nga vështirësitë e mia. Shihe përvujtërimin tim dhe mundimin dhe m'i fal të gjitha fajet e mia. Shikoji anmiqtë e mi se ç'u shumuan dhe më urrejtën me urrejtje të tërbuar. Ruaje shpirtin tim dhe më shpëto, mos lejo të turpërohem, pasi jam në dorë tënde. Le të më mbrojë pafajësia dhe drejtësia, sepse në ty e kam vënë shpresën. Shpëto, shpëtoje o Hyj Izraelin prej të gjithë vështirësive të tija.